Ministria e Shëndetësisë në Maqedoni të Veriut informon se në 24 orët e kaluara në qendrat për COVID-19, në spitalet e vendit kurohen 549 pacient pozitiv ose të dyshimt me koronavirus. Nga Ministria e Shëndetësisë thonë se numri përgjithshëm i personave që kurohen në spitale në nivel të shtetit është 1134. Në spitalin e manastirit janë hospitalizuar 83 pacient pozitiv dhe të dyshuar me COVID-19. Në spitalin e shtipit janë hospitalizuar 69 pacient. Në repartin infektiv në Tetovë ka 23 pacient. Në Veles po trajtohen 63 të sëmur, kurse në Kumanov 88 pacient pozitiv dhe të dyshuar me COVID-19. Në qendrën COVID në Ohër janë hospitalizuar 100 pacient. Në Prilep 94, në qendrën COVID në Gostivar 47, kurse në Struk 33 të infektuar. Në spitalin e Strumicës janë shtrirë 80 pacient. Në Koçani 25, në Kërçov 18, Kavadar 39, në Gjevgjeli 10 persona pozitiv me koronavirus. Në spitalet e brendshme ka rreth 90 shtretër të lirë, ndërsa pritet të lirohen të tjerë nga pacientët që janë shëruar. Të gjithë departamentet klinike disponojnë me vende në të cilët ka edhe aparate për oksigjen, thonë nga Ministria e Shëndetësisë. Mëtej ata shtojnë edhe përkundër valës së madhe të pacientëve në 10 ditët e fundit. Ministria e Shëndetësisë është në kontakt të vazhdueshëm me të gjitha spitalet dhe nëse ka nevojë do të zgjeroj kapacitetet për pacientët me koronavirus.